السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Këto ditë, kudo ku gjendet Xhamati Musliman Ahmedia, po zhvillohen mbledhje për ta hedhur dritë mbi profecinë e Muslim Maudit radhiyallahu anhu, pra rreth birit të premtuar. Mesihu premtuar alayhis salam, duke u njoftuar nga Allahu i Madhërisëm, kishte botuar një profeci që la paralajmëronte lindjen e një djali, i cili do të ishte i pajisur me tipare të ndryshme. Ky njoftim që përmbante këtë profeci ishte botuar pikërisht me datën 20 shkurt 1886. Administrata e Xhamatit e zhvillon këtë mbledhje të përvjetshme sipas mundësisë që ajo disponon. Në disa vende, ky takim zhvillohet pikërisht me datën 20 shkurt, ndërsa në vende të tjera në data të prafërta. Kremtimi i kësaj dite lidhet me Muslim Maudin radhiyallahu anhu dhe organizimi i një takimi të posaçëm bazohet në përmbushjen e një profecie madhështore të Mesihut të premtuar alayhis salam. Pra kjo ditë kremtohet për të hedhur dritë mbi përmbushjen e një profecie. Ky aktivitet nuk ka asnjë lidhje me lindjen e Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit radhiyallahu anhu, pra të kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Dhe un po bëj këtë sqarim sepse të rinjtë e Xhamatit, të cilët janë rritur këtu në Evropë, nga njëherë pyesin që derisa kremtohet datëlindja e kalifit të dytë radhiyallahu anhu, pse nuk përkujtojmë datëlindjet e kalifëve të tjerë. Le të sqarohet se kjo ditë nuk lidhet me ditëlindjen e kalifit të dytë radhiyallahu anhu, sepse ai ka lindur më 12 janar 1889. Pas këtij sqarimi do t'i parashtroj profecinë rreth birit të premtuar alayhis salam, do t'i parashtroj profecinë rreth birit të premtuar në fjalët e Mesihut të premtuar alayhis salam. Po ashtu do t'ju tregoj se shkrimet e tij të mëvonshme vërtetojnë që Mesihu premtuar alayhis salam gjithashtu besonte që kjo profeci do të përmbushet në personin e Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit radhiyallahu anhu. Këtë mendim ka pasur edhe Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu dhe disa figura të tjera të shquara të Xhamatit.
Kjo profetësi shpaloste pare dhe veçori të ndryshme të birit të premtuar, të cilat u përmbushën fill e përpe në personin e kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Do të cek disa mendime dhe vlerësime të personave të ndryshëm lidhur me personalitetin e kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Fillimisht, po ju parashtroj fjalët e kësaj profetësie. Hazrat Masih premtullahi selam shkruan: Allah mëshirëplot, fisnik, i lartësuar dhe i madhërisëm, i cili zotron fuqi për të bërë gjithçka që do ai, qoftë i lavdruar dhe u lartësoft emri i tij, mu drejtua përmes shpalljes dhe tha: Unë të jap shenjën e mëshirës në përputhje me atë që më ke kërkuar, kështu që unë i dëgjova përgjërimet e tua dhe ti pranova lutjet nëpërmjet mëshirës sime dhe bekova udhëtimin tënd të hoqjarpurit dhe të ludianës. Prandaj të jepet shenja e fuqisë, mëshirës dhe të afërsisë sime, të jepet shenja e mirësisë dhe të dashamirësisë dhe të dorëzohet qelsi i fitores dhe i suksesit. O fitues, paqja qoftë mbi ty. Kështu tha Zoti, që ata të cilët kanë lakmi për jetën të lirohen nga kthetrat e vdekjes, dhe ata që janë të mbyllur në varr të dalin jashtë, dhe që epërsia e Islamit dhe madhështia e fjalës së Zotit të shfaqet njerëzve, dhe që vërtetësia të arrijë me të gjitha bekimet e saj dhe rrema të aratiset me të gjitha papastërtitë e saj. Që njerëzit të kuptojnë se unë jam i plot fuqishëm, bëj ashtu siç më pëlqen, dhe që ata të binden se unë jam me ty, dhe që ata të cilët nuk pranojnë qenin e Zotit dhe e mohojnë dhe kundërshtojnë atë, fenë e tij, librin e tij dhe të dërguarin e tij të shenjtë, profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, të gjejnë një shenjë të qartë dhe që të dallohet rruga e fajtorëve. Prandaj gëzohu që do të të jepet një djalë i pashëm dhe i qiltër. Do të të dhurohet një djalë i ri dhe i bukur. Ky djalë po vjen si miku yt. Emrat e tij janë edhe Emanuel dhe Bashir. Atij i është dhënë fryma e shenjtë dhe është i pastër nga çdo lloj papastërtie. Ai është drita e Allahut. I bekuar është ai që vjen prej Perëndis, e shoqëron bekimi që vjen me të. Madhështia, fisnikëria dhe pasuria do të karakterizojnë atë. Ai do të vijë në këtë botë dhe do të shërojë sëmundje shumë njerëzve nëpërmjet cilësive të tij të Mesihut dhe bekimeve të Shpirtit të Shenjtë. Ai është fjala e Zotit, sepse mëshira dhe nderi i Zotit e kanë pajisur me fjalën e madhështisë. Ai do të jetë jashtëzakonisht i zgjuar dhe mirë kuptues dhe i butë nga zemra. Ai do të begatohet me dituri të dukshme dhe shpirtërore. Ai do të kthehet 3 në 4. Mesiu premtullahi selam ka shkruar që kuptimi i këtij nuk është i qartë. Është e hënë e bekuar, djali i kënaqësia e zemrës, shumë i lartë, fisnik, manifestimi i të parit dhe të fundit, manifestimi i së vërtetës dhe të lartit, sikur vetë Zoti i ka zbritur në tokë. Ardha e tij është shumë e bekuar, do të jetë burimi i manifestimit të madhështisë hyjnore. Vini re, vjen në dritën të cilën Zoti ka mbështjellë me aromën e pëlqimit të tij. Ne do të mbushim atë me frymën tonë dhe ai do të shqëndrojë në hijen e Zotit. Ai do të rritet shpejt dhe do të bëhet mjeti i lirimit të atyre që janë në skllavëri. Fama e tij do të arrijë deri në skajet e botës dhe kombet do të gjejnë bekimin nëpërmjet tij. Atëherë ai do të ngrihet në të vendi i tij në qiell. Kjo është një çështje e dekretuar. Hazrat Mesiu premtullahi selam ka komentuar mbi këtë profetësi në lidhje me Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit. Ai shkruan:
kur djali im I parë ndroi jetë, hoxhallarët e thjeshtë bashkë me mbështetësit e tyre, si dhe disa të krishterë dhe hindu, gëzuan pa mas. Derisa profecia e shpallur më nisë të shkurt në vitin 1886 në fletushkën e Gjelbër paralajmëronte për vdekjen e disa djemve në moshë të njom. Prandaj duhej që ndonjë djalë të ndahej nga jeta në fëmijëri. Megjithatë, njerëzit nuk pushuan së kritikuari. Pastaj Zoti më dha mysde për një djalë tjetër dhe kjo profeci është dhënë në faqen 7 të këtij njoftimi me këto fjalë: do të jepet një beshir tjetër, që do të quhet edhe Mahmud. Ndonse ai deri më tani, pra 1 shtator 1888, nuk ka lindur, por sipas premtimit të Zotit ai do të lindë patjetër brenda afatit. Qielli dhe toka mund të lëvizen nga vendi, por premtimi I Zotit nuk mund të shtyhet. Mesihu premtues selam pastaj në librin Hakikatul Wahi deklaron përmbushjen e kësaj profecie. Ai shkruan: sipas kësaj profecie që u kumtua në faqen 7 të fletushkës së Gjelbër, më ka lindur një djalë në janar të vitit 1889, I cili u quajt Mahmud. Me mirësinë e Zotit ai jeton edhe sot dhe është 17 vjeç tani. Mesihu premtues selam ka shkruar lidhur me këtë edhe në vende të tjera, por do t'i përshtroj një dëshmi nga Hazrat Kalifi I parë radhiyallahu anhu. Autori I abetares së Kuranit, Yasin al-Quran, Zotri Pir Manzur Muhammad Sahibi, ka shkruar: ai thot se e kam takuar Hazrat Kalifin e parë radhiyallahu anhu afërsisht 6 muaj para se të ndronte jetë. Unë I thash që duke lexuar disa prej njoftimeve të Mesihut të premtues selam, sot kam kuptuar që Mia Sahibi, domethënë Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedi, është biri I premtuar. Hazrat Kalifi I parë radhiyallahu anhu përgjigj: unë e kam ditur këtë prej kohësh. A nuk keni vënë re se si sillemet me respekt të veçantë dhe si shpreh atij vlerësim të lartë? Më pas, unë I shkrova fjalët e tij në një copë letër dhe I kërkova për të firmosur, për të nënshkruar atë shkrim për vërtetimin. Hazrat Kalifi I parë radhiyallahu anhu shkroi: unë vërtetoj se këto fjalë I kam thënë Pir Manzur Muhammedit, pastaj vuri firm Nuruddin 10 shtator 1913. Pas ditën e së nesërmes, shkova sërish në shtëpinë e Hazrat Kalifit të parë radhiyallahu anhu, teksa ishte I shtrirë në krevat. Unë zura të shtypja këmbët. Pas një heshtjeje, ai më drejtua dhe tha: mos e publiko këtë çështje tani, por prit derisa të shfaqet kundërshtimi. Domethënë kjo profeci përmbushet me personin e Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit radhiyallahu anhu. Ghulam Hussain Sahibi, beu I fshatit nga Sialkoti, shkroi një letër drejtuar Hazrat Kalifit të dytë radhiyallahu anhu pas deklaratës së këtij të fundit se është Musleh Maudi radhiyallahu anhu. Ai shkroi: I dashur prijes, udhëheqës dhe udhërfyes Hazrat Kalifatul Masih I dytë, Musleh Maud, Allah ju ndihmoft fuqimisht. E falenderoj Allahun pasi që kam lexuar gazetën Al-Fadl të datës 30 janar. Alhamdulillah, që Zoti më bëri realitet ëndrrën time. Duhet të mbani mend që unë gjatë jetës së Kalifit të parë radhiyallahu anhu ju kisha përgëzuar në zyrën e gazetës Al-Fadl.
në praninë e të ndjerit Shadi Khan i Sialkotit, që Allahu më ka treguar në ëndër që pas kalifit të parë radhiyallahu anhu, ju do të zgjidheni si kalif. Allahu do t'ju dhurojë sukses dhe do t'ju zbres shpallje. Këtë ëndër i kisha treguar edhe kalifit të parë radhiyallahu anhu, dhe ai u gëzua pa mas dhe e vërtetoi këtë. Ai gjithashtu kishte theksuar që kjo është arsyeja pse po i bëhet kaq shumë kundërshtim. Këtë ëndër ja kisha treguar edhe të ndjerit Hamid Shah sahibit, alhamdulillah që huzuri tashmë ka deklaruar për të qenë muslim Maudi. Ndërkohë unë isha bindur qysh në kohën e kalifit të parë radhiyallahu anhu se ju jeni muslim Maud dhe kalifi i Allahut. Sufi Mutiur Rahman sahib Bengali në një letër drejtuar kalifit të dytë radhiyallahu anhu, pas deklaratës së tij për të qenë muslim Maud, kishte shënuar një ëndër që ai kishte parë pothuajse 24 vjet përpara. Ai shkroi: "Këtë ëndër i kisha parë afërsisht 24 vjet përpara dhe ju kisha përshkruar me hollësi. Por tani që i nderuar kalifi ka deklaruar se është muslim Maudi, zemra më është mbushur me bindje se kjo ëndër lidhe me këtë profetësi. Kisha parë në ëndër se janë mbledhur njerëzit për namazin e Bajramit, ndërsa Mesihu premtuar selam i veshur me një pallto të gjelbër mbante hutbe nga një tribun e lartë. Pasi që përfundoi hutben, unë ju afrova për të përshëndetur. Kur ja zgjata dorën, u habita sepse ai nuk ishte Mesihu premtuar, por ishte i nderuar huzuri, domethënë Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu. Këtë ëndër ja kam kallëzuar kapiten doktor Bedruddin sahibit dhe vllajt tim, Molvi Zilur Rahman sahibit, i cili shërben si misionar në Bengal. Molvi Zilur Rahman sahibi më shkroi që ju keni parë përmbushjen e profetësisë lidhur me kalifin e dytë radhiyallahu anhu, se ai do të shëmbëllojë ty në mirësi dhe dashamirësi. Po kështu, Sheikh Muhammad Ismail Sahib Sarsavi ka rrëfyer se kemi dëgjuar disa herë nga Mesihu premtuar selam se djali ardhja të cilit ishte paralajmëruar në profetësi është Mahmudi. Unë ndonjëherë lutem veçanërisht për të, sepse ai ushqen sedrën për çështjen e fesë. Derisa ai nuk u njoftua nga Zoti, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedi nuk deklaroi se është muslim Maud. Madje ai shpalli këtë deklarat vetëm kur mori urdhër të prerë nga Zoti. Ndër të tjerat, ai njoftoi se disa anëtar të xhamatit, duke parë përmbushjen e disa tipareve për birin e premtuar në profecinë e Mesihut të premtuar selam, pohojnë se ajo profeci ishte për mua. Megjithatë, unë gjithmonë jam përgjigjur që derisa Allahu i Madhërisëm nuk më jep një urdhër për ta shpallur këtë, unë nuk do të shprehem vetë. Përfundimisht erdhi dita kur Zoti më shtyi për të publikuar këtë pohim. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu në një mbledhje madhështore në Hoshiarpur deklaroi publikisht që sipas urdhrit të Zotit, unë deklaroj solemnisht që në përputhje me profecinë e Mesihut të premtuar selam, Zoti më ka cilësuar si biri i premtuar, i cili do të përqojë emrin e Mesihut të premtuar selam deri në skajet e botës. Ndërsa në takimin që u zhvillua në Lahore, ai deklaroi: betohem në emër të Allahut, të vetmit dhe imposhtësit,
shpifja ndaj të cilit është tipari i personave të poshtër, të cilat nuk mund t'i shpëtojnë dot ndëshkimit të tij të ashpër. Betohem që Zoti më ka njoftuar nëpërmjet shpalljes në këtë qytet të Lahorit, në shtëpinë e avokatit Sheikh Bashir Ahmed, e cila ndodhet në Temple Road, se profecia për Muslim Maudin është përmbushur nëpërmjet meje. Dhe unë jam ai reformator i premtuar nëpërmjet të cilit Islami do të përhape deri në skajet e botës dhe do të vendosë fuqimisht njëshmëria e Zotit. Mesiu premtuar selam në profecinë e birit të premtuar ka shpallosur më shumë se 50 tipare. Këto tipare u manifestuan bindshëm në personin e kalifit të dytë radhiyallahu anhu, të cilat i dëshmuan dhe i vërtetuan të gjithë, qofshin miq apo kundërshtar. Sayyid Abul Farsh al-Hasani i Damaskut, pas vdekjes së kalifit të dytë radhiyallahu anhu, i bëri një homazh me këto fjalë. Ai shkruan: vdekja e Hazrat Amirul Mu'minin Khalifatul Masih të dytë radhiyallahu anhu na ka hidhruar dhe brengosur temase. Kjo dhimbje ka prekur thellë çdo ahmedian. Xhamati i Damaskut është tronditur veçanërisht nga ky lajm i hidhur, sepse ai është themeluar nga dora e vet kalifit i dytë radhiyallahu anhu, dhe ai është kujdesur dhe rritur nga vëmendja dhe shpirtërorja e tij. Kjo farë e mbjell prej tij sot është shndruar në një pemë të lullzuar. Mishdheja prej Zotit u përmbush sepse popujt fituan bereqet nëpërmjet tij. Ne kemi fituar bekime të panumërta të madhit Zot fal lutjes së përshpirtshme dhe për kujdesjes së veçantë ndaj nesh. Kujtoj me mall që kur do i kam kërkuar lutje për ndonjë hall, kam dëshmuar shenjat e pranimit si shpirtërisht ashtu edhe materialisht. Fjalët e Zotit e përshkruajnë mrekullisht personalitetin e tij. Drita po vjen, po ajo dritë të cilën Zoti i ka stërpikur me aromën e pëlqimit të tij. Gazeta Al-Fazl e datës 27 korrik 1944 ka botuar një ëndër. Shkrimi është i dërguar nga Muhammed Muhel Sahibi. Ai ka shkruar që një i afërm i tij, Muhammed Ekrem Sahibi, i cili ende nuk ishte antarësuar në xhamat, kishte parë një ëndër një natë para se të mbrinte Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu në Nawab Shah në vitin 1936. Ai kishte parë në ëndër që një person hipur në Luan po vinte drejt pazarit të Unazës nga stacioni hekurudhor. Kur i afrua, vura re që ajetet e Kuranit ishin shënuar mbi trupin e tij. Unë i pyeta të pranishmit se kush ishte ai. Ata më treguan se ai ishte Mirza Mahmud Ahmedi nga Kadiani. Pastaj kur pyeta se çfarë është ai, më thanë se ai ishte veliullah më i madh i kohës, domethënë i dashuri i Allahut. Kjo profeci me sytë e premtuar selam është vërtetuar edhe nga jo ahmedianët. Një dëshmi e tillë është dhënë nga një dietar i njohur musliman, Molvi Samiullah Khan Sahib Faruqi. Ai në një shkrim titulluar Manifestimi i së vërtetës ka shkruar: ai, domethënë Mesiu premtuar selam, ai u njoftua se unë do të caktoj një person për xhamatin tënd nga pasardhësit e tu. Unë do të adhuroj afërsinë dhe shpalljen time. Përmes tij do të triumfohet e vërteta dhe shumë kush do ta përqafojnë atë. Vështrojeni fjalët e kësaj profecie dhe lexojeni rishtas e pastaj përgjigjuni, a nuk është përmbushur kjo profeci? Kalifi tanishëm ishte shumë i ri kur u përmbush profecia. Mirza Sahibi nuk kishte lënë asnjë testament që të caktonte kalifin e tij
pasardhës. Madje zgjedhja e kalifatit do të vendose me votën e shumicës. Në këtë mënyrë, Hakim Nuruddin Sahibi u zgjodh kalifi i parë në përputhje me pëlqimin e shumicës. Pas zgjedhjes së tij si kalifi i parë, kundërshtarët kritikuan ashpër saktësinë e profecisë për birin e premtuar, duke akuzuar që po të ishte e vërtet, kalifi duhet të ishte djali i tij. Megjithatë, pas vdekjes së Hakim Sahibit, Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmed Sahibi u zgjodh kalifi i dytë. Rritja e vrullshme e xhamatit gjatë periudhës së tij është e habitshme. Numri i ahmedianëve gjatë kohës së Mirza Sahibit, domethënë mesujet e premtuar selam, ishte shumë i vogël. Madje edhe në periudhën e kalifit të parë nuk shënoi një rritje të dukshme. Por gjatë kohës së këtij kalifi, ahmediati ka mbërritur në vendet më të skajshme të botës. Opozita e kundërshtarëve për të kundërvënë rritjes së ahmediatit gjatë kësaj periudhe janë shtuar sikur më parë. Mirëpo, sipas të gjitha gjasave, pritet që numri i ahmedianëve në regjistrimin e ardhshëm të popullsisë do të dyfishohet nga ai i vitit 1931. Shkurt, mund të themi që zgjedhja e tij në krye të xhamatit dhe më pas zhvillimi i jashtëzakonshëm i xhamatit vullos vërtetësinë e profecisë së Mirza Sahibit. Kryeredaktori i gazetës Rëngin, Arjun Singh Sahibi, i ndjekës i fesë Sikh, duke komentuar mbi profecinë e Mesihut të premtuar selam, ka shkruar që Mirza Sahibi kishte bërë një profeci në vitin 1901, kur Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmed Sahibi ishte ende një fëmijë i vogël. Fjalët e profecisë janë si në vijim. बशारत दी कि एक बेटा है तेरा जो होगा एक दिन महबूब मेरा, करूंगा दूर उस माह से अंधेरा, दिखाऊंगा एक आलम को फेरा. बशारत क्या है एक दिल की गजा दी, फसुबहानल्लज़ी अख्ज़ला आदि. Domethënë, muza myshde se do të kesh një djalë i cili do të jetë i dashuri im. Unë do të largoj çdo errësirë përmes asaj hëne, dhe do ta përmbysësh një botë të tërë. Kjo nuk është thjesht një myshde, por ushqim për shpirtin tim. I shenjtë është Zoti që ka poshtruar kundërshtarët e mi. Sigurisht kjo profeci është e jashtëzakonshme. Në vitin 1901, Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedi nuk shquhej si një dietar apo studiues i madh, dhe ai ende nuk kishte treguar aftësinë e tij për çështjet politike. Andaj kjo deklaratë që djali ju do të shquhej për këto apo ato aftësi, tregon se këtu vepron një fuqi shpirtërore. Dikush mund të thotë se Mirza Sahibi kishte themeluar një kult fetar përmes disa deklaratave, prandaj kishte paramenduar që pas tij një ndër djemtë të tij me siguri do të merrte drejtimin e këtij kulti. Prandaj kjo profeci nuk ka vlerë. Kjo është një akuzë pa bazë dhe plotësisht e gabuar. Sepse Mirza Sahibi nuk ka vënë asnjë kusht për kalifin që ai duhet të jetë patjetër nga fisi i tij apo nga pasardhësit e tij. Prandaj kalifi i tij i parë ishte një person i cili nuk kishte asnjë lidhje farefisnore me Mirza Sahibin. Mandej që edhe pas vdekjes së Molvi Hakim Nuruddin Sahibit, kalifi të zgjidhte dikush tjetër. Molvi Muhammad Ali Sahibi, amiri i xhamatit të Lahorit, ishte kandidat për kalifatin, por shumica mbështeti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedin, dhe kështu ai u zgjodh kalifi i dytë i xhamatit. Këtu lind pyetja: nëse Mirza Sahibi nuk gëzonte asnjë fuqi shpirtërore, atëherë si vallë ai mësoi se do të ketë një djalë me këto cilësi? Kur Mirza Sahibi publikoi këtë profeci, ai kishte 3 djem dhe ai lutej për secilin prej tyre. Megjithatë, profecia në fjalë flet vetëm për një djalë. Ne kemi parë që çdo gjë ndodhi ashtu siç parashikonte profecia dhe ai shkaktoi një revolucion shpirtëror në botë.
Mjetet që dispononte xhamati në atë periudhë nuk ishin si sot, ndonse xhamati edhe sot ka mjete të kufizuara. Megjithatë, kemi kushtet më të mira. Pra, edhe në ato rrethana me ndihmën dhe mbështetjen e Zotit, xhamati u themelua në më shumë se 50 vende dhe pothuaj në çdo kontinent të botës. Përhapja e Islamit në këtë mënyrë ishte fruti i udhëheqjes së lavdishme të kalifit të dytë radhiyallahu anhu, në përputhje me profecinë e Muslim Maudit. Një ndër qëllimet e ardhjes së birit të premtuar ishte që epërsia e Islamit dhe madhështia e fjalës së Zotit t'u shfaqet njerëzve. Molvi Zafer Ali Khani, një lider i famshëm i subkontinentit indian, poeti i flakt dhe kryeredaktori i gazetës Zemindar, pranon vërtetësinë e kësaj profecie. Ai, duke u drejtuar ndjekësve të tij, tha: "Dëgjoni me vëmendje, as ju e as vartësit tuaj nuk do t'i bëni ballë Mirza Mahmudit deri në ditën e Kiametit. Mirza Mahmudi mbështetet në Kur'an dhe zotron dijen e Kur'anit, ndërsa ju as në ëndër nuk e keni lexuar atë. Mirza Mahmudi gëzon një xhamat që është i gatshëm për të sakrifikuar gjithçka vetëm me një urdhër. Mirza Mahmudi ka misionar që zotrojnë njohuri të thellë në fusha të ndryshme dhe ka ngritur flamurin në çdo vend të botës." Hasan Nizami i Delhit ka përshkruar figurën e Muslim Maudit radhiyallahu anhu me këtë fjalë. Ai shkruan: "Ai sëmuret shpesh, por sëmundjet nuk ia pengojnë dot veprimtarinë. Duke punuar me qetësi dhe vendosmëri përballë kundërshtimit të stuhishëm, ka vërtetuar trimërinë dhe burërinë e racës mugale. Mënyra e shkëlqyer e punës gjithashtu dëshmon këtë. Ai zotron dije dhe kuptim të thellët në çështjet shpirtërore. Posedon njohuri të gjerë në fushën e politikës, po ashtu analizon mirë taktikat e luftës, domethënë në ballafaqimin e mendimeve me anë të pendës. Profecia për birin e premtuar njoftonte se të prangosurit do të gjejnë liri nëpërmjet tij. Kjo pjesë e profecisë është përmbushur në disa mënyrë dhe kjo gjë ka çuditur çdo kënd. Lëvizja për pavarësinë e Kashmirit është një dëshmi e pamohueshme në këtë aspekt. Suksesi i kësaj lëvizjeje i takon Komitetit Indian për Kashmirin. Ky komitet i famshëm ishte themeluar pas thirrjes së Muslim Maudit radhiyallahu anhu dhe liderëve të mëdhenj të muslimanëve, si Sir Zufrullah Khan Sahibi, Dr. Sir Muhammad Iqbali, Khwaja Hasan Nizami nga Delhi, Syed Habib, kryeredaktori i gazetës Siaset e të tjerë. Kjo komitet u themelua më 25 korrik 1931 në Shimla dhe sekretari i tij i parë u zotua Hazrat Kalifi II radhiyallahu anhu. Fal udhëheqjes së tij të suksesshme, muslimanët e Kashmirit, të cilëve u mohoheshin të drejtat themelore të njerëzit dhe kishin mbetur si sklever, filluan të jetonin në liri dhe u pranuan të drejtat politike dhe shoqërore. Për herë të parë u themelua parlament në shtet dhe pas vendosjes së lirisë së shprehjes, muslimanët gjetën përfaqësimin e duhur. Madje musliman, duke u bërë homazh kontributeve të tij të çmuara, media muslimane, duke u bërë homazh kontributeve të tij të çmuara, shkroi: "Në atë kohë Kashmiri gjende në një udhkruq historik. Njerëzit, pavarësisht dallimeve ideologjike, e zgjodhen Mirza Sahibin si kryetar i komitetit. Për të garantuar suksesin e punës, ata kishin bërë zgjedhjen më të mirë. Në qoftë se nuk do të zgjidhej Mirza Sahibi kryetar i komitetit për shkak të dallimeve fetare, ishte sigurt që kjo lëvizje do të dështonte dhe do të shpërbëhej. Një politikan i famshëm dhe dietar i shquar i asaj kohe, Molvi Muhammad Ali Johar, ka shkruar më 26 shtator në vitin 1927. Ai shkruan: "Do të jetë mos mirënjohje e madhe nëse nuk e përmendim Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedin dhe xhamatin e tij të organizuar. Pavarësisht mos përputhjes ndërmjet
mendimeve fetare, Mirza Bashir Din Mahmud Ahmedi I ka kushtuar gjithë vëmendjen e tij mirëqenies së muslimanëve. Këta zotërin, nëse po interesohen për çështjet politike të muslimanëve, janë angazhuar me përkushtim të plot për organizimin, ekonominë dhe edukimin e tyre. Ajo ditë nuk është larg kur veprimtaria e gjallë dhe e frutshme e kësaj bashkësie do të jetë shembullore për grupe të tjera muslimane, në përgjithësi dhe veçanërisht për ata që lëshojnë slogane demagogjike e të zbrasta nga mimberi I xhamisë. Maulana Abdul Majid Daryabadi ishte një komentues I njohur I Kuranit dhe kryeredaktor I gazetës Sidq e Jadid. Ai botoi një shkrim të veçantë që I kushtoi Musleh Maudit radhiyallahu anhu si homazh për kontributet e tij ndaj Kuranit famlart. Ai shkroi: Allah I shpërbleft për përqimin e dijeve të Kuranit anë mban botës, për përpjekjet e tij të guximshme dhe këmbëngulëse në përhapjen e Islamit në shkallë të përbotshme. Komentimi dhe shtjellimi I çështjeve të Kuranit të bëra në mënyrë shkencore dhe akademike shquhen për lartësinë e tyre. Në vitin 1914, një prift amerikan mbriti në Kadian. Ai shtroi disa pyetje fetare para ahmedianëve. Këto ishin pyetje mjaft të rëndësishme. Këto pyetje u kishte bërë shumë dietarëve, por ende s'kishte marrë një përgjigje bindëse. Tashmë kishte ardhur në Kadian që t'i bënte këto pyetje kalifit për të parë se si do të përgjigjej ai. Molvi Omerdin sahibi ka shkruar që pyetjet ishin aq të ndërlikuara dhe të çuditshme, saqë u binda që I nderuar kalifi nuk mund të përgjigjej atyre. Unë po mendoja se kalifi është shumë I ri në moshë, ai nuk kishte marrë arsimin fetar në mënyrë institucionale. Aq më tepër nuk kishte njohuri të gjithanshme. Prandaj mos përgjigjja e këtyre pyetjeve do të cënojë rënd emrin e xhamatit dhe do të qëndrojë kalifin në sy të botës. Prifti duke kthyer në Amerikë do të propagandojë kundër xhamatit se kalifi I tyre nuk di asgjë dhe nuk mund të ballafaqohet me ideologjinë krishtere e të tjerë. Unë isha shumë I shqetësuar dhe u mundova në çdo mënyrë që ai të mos takonte kalifin. Mirë po prifti ngullte këmbë se nuk do të largohet pa I takuar kalifin. U detyrova të shkoja te huzuri dhe I thash se ka ardhur një prift nga Amerika dhe ka dëshirë t'ju bëjë disa pyetje. Kalifi më përgjigj sa kaq, sileni këtu. Sidoqoftë, unë e shoqërova deri te kalifi dhe qëndrova aty si përkthyes, si ndërmjetës për bisedën e tyre. Pas një bisede formale, prifti amerikan përshtroi pyetjet e tij. Kalifi dëgjoi me vëmendje dhe pastaj u përgjigj në mënyrë aq të përsosur, saqë mbeta I mahnitur nga elokuenca e tyre. Nuk besoja se kalifi mund të jepte përgjigje aq bindëse dhe të argumentuara kaq mrekullisht. Kur I përktheva ato, edhe prifti u impresionua dhe u shpreh papritur. Unë kur nuk kisha dëgjuar një bisedë kaq racionale dhe bindëse. Jam I bindur se udhëheqësi juaj është një dietar I madh, I cili I ka studiuar gjerësisht të gjitha fetë e botës. Pastaj ai puthi me nderim dorën e kalifit dhe kërkoi leje për të kthyer. Në shkurt të vitit 1945, Hazrat Musleh Maudi radhiyallahu anhu mbajti një ligjërat mbi temën Sistemi ekonomik I Islamit. Pas përfundimit të ligjëratës, kryesuesi I sesionit, Lala Ramchand Machenda sahibi, mbajti një fjalim të shkurtër para audiencës dhe u shpreh: Veten e konsideroj me fat që pata mundësi për të dëgjuar një ligjërat kaq të çmuar. Unë jam shumë I kënaqur se lëvizja e Ahmediatit po përparon me shpejtësi. Kalifi I nderuar ka shpallosur çështje mjaft të rëndësishme dhe të panjohura për mua. Unë kam përfituar shumë nga kjo ligjërat dhe shpresoj që edhe ju keni fituar nga informacioni I gjithanshëm. Kam kënaqësinë që në këtë sesion
Pjesëmarrësit nuk janë vetëm muslimanët, por edhe jo muslimanët. Një treguese o gurbardh që marrëdhëniet ndërmjet këtyre dy komuniteteve përmirësohen. Unë kam biseduar me disa miq të nderuar që i përkasin këtij xhamati. Ata përfaqësojnë atë Islam që është mjaft i përshtatshëm dhe i dobishëm për këtë vend. Unë kam pasur një mendim të cekët se ligjet dhe normat e Islamit mbrojnë vetëm të drejtat e muslimanëve dhe nuk u kushtojnë vëmendje popujve jo musliman. Por duke dëgjuar fjalën e imamit të xhamatit Ahmedia, kam mësuar që Islami mëson barazinë shoqërore. Jam shumë i lumtur dhe këtë mesazh do të ndaj me miq të mi që nuk janë musliman dhe do të pyes që pse të respektojmë një Islam, pse të mos respektojmë një Islam të tillë. Ju keni dëgjuar fjalimin e huzurit që zgjati 2 orë gjysmë me vëmendje dhe përqendrim të plot. Ju përgëzoj për këtë sjellje të shkëlqyer. Po të gjende këtu ndonjë evropian, ai do të habite se sa shumë ka përparuar India. Ju falenderoj për vëmendjen dhe interesimin tuaj, po ashtu në emrin tim personal, si dhe në emër të gjithë të pranishmëve, i shpreh mirënjohje më të thellë dhe konsiderata më të larta imamit të xhamatit Ahmedia për një ligjërat kaq informuese. Akhtar Urinvi, përgjegjës për departamentin e gjuhës urdu në Universitetin e Patnas, ka rrëfyer një ngjarje personale lidhur me Tafsir e Kabirin. Ai shkruan: një herë i dhurova disa vëllime të Tafsir e Kabirit profesor Abdul Manan Bedil Sahibit, ish përgjegjës të departamentit të gjuhës perse në Universitetin e Patnas, si dhe drejtor aktual të kolegjit Shabina në Patna. Ai ishte aq impresionuar pas leximit të tyre, saqë ato vëllime u dha disa dietarëve të medreses arabe Shamsul Huda. Një ditë ai i ftoi ata për një bisedë. Njëri prej tyre u shpreh që nuk kemi parë tefsir të tillë në gjuhën perse. Kur profesor Abdul Manan Sahibi pyeti për tefsiret në gjuhën arabe, nuk u përgjigj asnjëri. Pas një heshtjeje, dikush nga dietarët tha që në Patna nuk mund të gjejmë të gjitha tefsiret në gjuhën arabe. Një gjykim i drejtë mund të japim vetëm pas vlerësimit përfundimtar të komentimeve nga Egjipti dhe Siria. Profesori u foli për komentime të vjetra në arabisht dhe konstatoi që tefsiri i Mirzas Mahmudit është i pakrahasueshëm dhe shembulli i tij nuk mund të gjende në asnjë gjuhë. Ju mund t'i porosisni tefsiret bashkohore nga Egjipti apo Siria dhe mund të ulemi sërish për këtë bisedë pas disa muajsh. Ky pohim i profesorit u bëri shumë përshtypje të gjithë dietarëve. Kureshi Abdurrahman Sahibi ka rrëfyer një ndodhi që hedh dritë mbi diturinë dhe njohurinë e Muslimahudit radhiyallahu anhu. Aso kohë kalifi i dytë radhiyallahu anhu ndodhi në Seker dhe antarët e xhamatit vinin bashkë me miqtë e tyre jo ahmedian për ta takuar huzurin. Një ndër vizitorët shiste mend dhe hiqe si i ditur. Kur mbriti ai, huzuri gjende i rrethuar nga miq të ndryshëm që i shtronin pyetje, ndërkohë huzuri u përgjigje. Por ky njeri sikur kishte qepur gojën dhe nuk fliste fare. Kështu përfundoi takimi dhe ai nuk tha asnjë fjalë. Unë e pyeta se pse nuk kishte bërë pyetje. Ai u përgjigj menjëherë se të fliste diçka këtu ishte njësoj të zbuloheshe para të tjerëve. Ai ishte një kundërshtar i përbetuar i xhamatit, por gjatë gjithë kësaj kohe ai mbeti i magjepsur nga biseda e huzurit dhe u shpreh që lere pyetjen, aty ishte vështirë të ruajë besimin. Lala Karamchand, kryeredaktori i gazetës përjashme Paras, bashkë me disa gazetarë vizituan Kadianin. Ata u impresionuan nga personaliteti i kalifit dhe botuan një shkrim në gazetë. Ai shkroi: ne kujtonim se Zafrullah Khani është njeriu më i madh, me që ishte antar i Këshillit Ekzekutiv të Vajsrajës, por ai është si një nxënës para Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit. Për çdo çështje ai kishte pikpamje më të drejta dhe të argumentuara. Ai është një person me aftësi të jashtëzakonshme dhe një lider i tillë mund të udhëheqë çdo vend drejt shkallës më të lartë të zhvillimit. Një studiues i cili kishte marrë pjesë në Xhelsa Salana në Kadian ka shprehur përshtypjet e tij për Muslimaudin radhiyallahu anhu dhe për ndjekësit e tij me këto fjalë: ndër të tjerat,
kam vënë re se e gjithë kjo bashkësi, kjo mizëri dhe grumbull njerëzish lëviz me gishtin e këtij udhëheci fisnik. Duke vështruar figurën e udhëheçit të xhamatit musliman Ahmedia, kam mbritur në përfundimin që ai ka dhunti të rrallë me pend, një elokuencë jashtëzakonshme dhe aftësi të theksuar udhëheqjeje. Allama Niaz Fatehpuri, pas studimit të tefsir Kabirit, ka komentuar me këto fjalë: po studioje këto ditë vëllimin e tretë të tefsir Kabirit dhe e vështroi me vlerësim të lartë. Nuk ka dyshim që ai, domethënë kalifi i dytë radhiyallahu anhu, ka paraqitur një këndvështrim krejtësisht të ri. Ky tefsir është i pari për sa i përket zhanrit të tij, sepse ai gërsheton mrekullisht argumentet racionale dhe tekstuale. Njohuria e tij e gjerë, botkuptimi i thellë, zgjuarësia jashtëzakonshme dhe argumentimi i mrekullueshëm, të gjitha këto shfaqen qartësisht në çdo fjalë. Shpreh keqardhjen se pse nuk i kisha gjetur më parë, e sikur të gjeja të gjithë vëllimet e tij. Dje po lexoja komentimin e surës Hud, më pëlqeu jashtëmase mendimi juaj për Lutin alayhis salam, dhe nuk mund ta mos shpreh konsidratat e mia më të larta për shpjegimin tuaj për haulai banati, domethënë këto janë bijat e mia. Ju keni argumentuar në një mënyrë krejtësisht ndryshe nga komentuesit e mëparshëm. Zoti ju ruajt. Përshtypet e çdo personi, qoftë dashamirës apo kundërshtar, që ai krijonte duke takuar Muslim Maudin radhiyallahu anhu ishin të jashtëzakonshme. Tiparet dhe veçoritë e tij e habisnin çdo kënd. Prandaj çdo mbledhje apo takim ku përmendet kjo profetësi apo arritjet e shkëlqyera të Muslim Maudit radhiyallahu anhu manifeston vërtetësinë e kësaj profetësie. Allahu në mundsoft të lutemi gjithmonë për ngritjen e shkallëve shpirtërore të Muslim Maudit radhiyallahu anhu. Ne gjithashtu duhet të reflektojmë mbi gjendjen tonë. Përparimi i xhamatit kërkon që çdo antar të përmirësojë aftësinë e tij dhe ta përdor atë për hir të xhamatit. Vetëm kështu mund të shohim xhamatin duke ecur me shpejtësi në rrugën e përparimit. Allahu në mundsoft. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.